vërtetimet e cila paka shumë thotë kështu. Sokrati është fajtor sepse korrupton të rinj dhe nuk beson në perënditat e Dheut, po në hyni të reja. Kjo është paka shumë akuze e tyre dhe le ta analizojmë atë pikë për pikë. Mele. O Mele. Mund të më përgjigjesh, lutem, a dëshiron me gjithë zemër që rinia të edukohet sa më mirë të jetë e mundur? Sigurisht. Po tregoju pra këtyre zotrive, cili ishte ai njeri që mund ta kryejë më së miri një detyrë të tillë? Ti do ta dish mirë, përderisa je vetë interesuar. Aq më tepër që ti e pas ke zbuluar se ai njeri që e korrupto ka që nga mu. Kështu thotë. Edhe për këtë gjë më ke pru këtu në gjykat, duke më akuzuar. Cili ishte ai njeri pra që i bën më të mirë e më të edukuar të rinjt? Nuk paske për të më thënë asgjë? Pa nuk të duket heshtja një provë mëse mjaftueshme për të vërtetuar atë që të kam thënë se ti kur nuk e ke qarë kokën për rinin? Pa tregohu pra këtyre zotrive. Cili ishte ai njeri që mund ta bëj më të mire, më të ditur rinin? Ligje. Të pyeta për njeriu, nuk të pyeta për këtë. Të pyeta për njeriu i cili më pas ka për të njohur edhe ligjet për cilat po flasim. Dëgjoj pra Sokrat. Ata janë gjyqtarët. Si the Ormele? Ata na i bëkan në rinin më të mire, më të ditur? Po mirë, djallë maratere, me që pas ka një bollok mirë bërësish, mos valë edhe këta të publikut e bëjnë një gjithë të tjilë? I edukojnë ata, i bëjnë më të mirë? Edhe ata. Atere, qytetarët që nga ata që e bëjnë rinin më të mire, më të ditur dhe a i që i korrupto kam që kanë vetëm unë, kështu thua ti, apo jo? Sigurisht që vetëm ti, ndaj këm gull për të gjë. Qënof këtë bukur dhe të pocakisur që pas ka gjitu. Po mirë, mos valë do të se kjo e një ta gjë ndodha dhe me kuajt? Mos mendon ti se një njeri vetëm i bën ata ashtu si që duhet ose e shumëta, disa prej tyre, ata të zanatit, ndërsa gjithë të tjere që u hypin kuajve, që i sharojnë kuajt ata i shkatrojnë i prishin? Po do t'ishte fati madh për rinin, në qoftë se një njeri i vetëm i korrupton, ndërsa gjithë të tjerët bëjnë të kundërtën. A e shikon o Melet që duket fare qartë që ti kur nuk e ke qarë kokën për rinin dhe tani po shpall mos interesimin tënd për të gjitha këto çështje për cilat ti më ke sill në gjyq. A mundet të lutem të më sqarosh o Melet? Në çmbyr mendon ti se unë e korruptoj rinin? Sipas akt akuzës së paraqitur ti thua që unë ju mësoj atyre të mos besojnë në perëndita dhe po në hyni të tjera dhe unë ja u them këtë gjë këtyre dhe ky na që nga korruptimi sipas mendimit tënd? Sigurisht, për këtë gëmgull. Dakord. Por në emër të këtyre perëndive për cilat po flasim, të lutem, shpjego pak më qartë. Unë nuk harri të kuptoj një gjë. Ti po thua se unë ju mësoj atyre që besojnë hyni të tjera? E në të njëjtën kohë unë duke mos qenë ateistu nuk jam as fajtor. Apo mos ti më fajson mua sepse unë nuk besoj në perëndita e Dheut, por në hyni të tjera? Apo mos ti mendon se unë nuk besoj as pak në perëndi dhe vetëm se predikoj një gjë të tillë? Ha? Kjo është ajo që mendoj unë. Ti nuk beson as pak në perëndi Sokrat. Sa i çuditshëm ti. Po mirë, ku vallë mbështet ti këtë gjë? Jemi të vërtet i çuditshëm.
Me letë, as ti vetë nuk beson ato që thua. Qytetar, ky njeri i egër dhe i pa fytyrë, duket se e ka hartuar e ka spërmua këta akuzi mbështetur në shfrenimet e pasioneve të moshës së re. Ky njeri duke më akuzuar mua nuk bën gjë tjetër, veçse grindet me vetveten. Madje duket sikur thotë që Sokrati është fajtor sepse nuk beson as pak në Perëndi, por në të vërtetë ai në Perëndi beson. Po këto janë gjepura të cilat kërkojnë të tallen me të gjithë neve. Por ju do ta shikoni vetë tani se si do të përgjigjet pyetjeve të mia. Edhe ti me letë të lutem më përgjigj drejt. A është ndokush me letë që beson në ekzistencën e disa fakteve që kanë të bëjnë me njeriu, e më pas nuk beson në ekzistencën e njeriu? Ja, pra qytetar nderuar, le të përgjigjen, le të mos hesh duke përpolitur. Mund të ketë edhe nga ata që nuk besojnë në ekzistencën e kuajve, po në gjithë shka u përket kuajve, ta besojnë ma. Vërtet mund të ketë nga ata që nuk besojnë në ekzistencën e flautistëve, por jo në artin e flautit. Jo, voglushim, jo. Ti mos më përgjigj, s'prish punë. Përgjigje mund për ty edhe për këta të tjerët. Ti vetëm më shpjegoj një gjë. A mundet dikush me letë që beson në veprat hynore dhe nuk beson kanë. Duke më dënuar me vdekje do të mendoni se nuk do të mundet kush të cunoj sa do pak jetën tuaj të shturur, e keni gabim. Era e parë që u marrë pjesë në një monodram, falë aktorit Elirian Ali dhe regjisorit Jorga Shtuse, i cili na mbështet ne të rinjve për të ecur në rrugën